shpesh ndodh, ah, halo. A dhe ty, ja? Po, mërë. Po, është një zërë. Po, zdi, ka një herë vishë ti në kry pali dhe që shtu. Për një dhe. Përshëndetje njerëz, mirë se vini në kanalin ton, ne jemi Couplerën. Shpresojmë që jeni mirë, edhe sot kena me bo apet një video të re për juve. Edhe... Kjo video ka mu kon një... E kam bërë, se kam bërë. Po. Ta shte, ne a kena qitë në Instagram, muna bo njeve pytje, për nam ju përgjigj e kum bo, se kum bo. Edhe... Shumica pytjeve janë kon gati si të njëjta, po disa i kemi zgjedhë edhe shpresojmë që va me dalë diçka. Edhe i kena shkru qëto në letër. Jo. Po. Po. I bjen e kumbo, se kumbo, se e fjalla ke shumë me gati dhe kena bube që jo po. Edhe pjo. Jo, pjo s'ka. Edhe i shalla ju pëlqen video edhe let's go. Let's start. Okej, vazhdojmë. Okej, okay, pilezoju në pytjet. Ti pilezon kërejt, ha? Po. Shkojmë me pytjen e parë. A keni genjy rajt nanën ose babën najherë? I'm sorry. Po jo najsan... Jo najsan të madhe, po... Që si të vogla... Shko, a shtu jem shku një këtë tjetër. Ja, që ato nëse për nukur. Unë po. Unë jo. Unë jo. Ja, unë e dishka mama të vogël, kur të më vedë mame, a s'ka pas, a s'kum dit me gjithë, këmë thamë, po, s'ka pas. A dhe që si rana të vogla, unë. Okej. Jo nëse të madhe. A jeni i dhënun do një herë për gjëra të kota? Po. Po. Po, së rasta. Na gati shumicën e kohës kur të përlohem. Përsa na palidhe. Palidhe. A keni bo naj aksident? Najher. Najher. Dyher. Apo njëher. Dhe ata me ke. Njëher o ko një rast shumë i fort se njëm dalë në fillim kërëna një ustu më njëm. Së ku më bash fillim, po pak më vonë. Njëm dalë me kërë ka 4 e gjysë, a ba, ose 5, qështu. S'kom pas as leje, as kërgju. I kom shkru një umë, zësi kom thonë, a po vjen me dollën, 5 saloj. Edhe kjo më ka shkru, a më ka boj, jo, së smoj edhe, a këne jo konë në përgju, se ka dit he që, mas i ka flejtë, si ka kujtu, shë më ka shkru. Unë jem dollë me kërë, edhe qashtu pa leje, se krejnë Kosovë, të bosh lojfa me kërë, këtë një gjdo këthejsë. Fap, shlaj, fap, shlaj, fap, shlaj. Dikon qëndër atë në gjahu. Dikur hajtë të musha pak ma shumë gaz. Edhe të hetë vlup, pingreja ta. Rëqnën. Po. Frenin e dorës. A frenin. Edhe më karshit kjerë e mos këm ujtë mi kontrolu. Edhe për pak e minë semafora. Papam, kjerë e lam. Edhe herën e dytë u konë në Zvicërin a këthipi Kosovës. Bashë qëtë ditë. Këna këmë bo ndeshje me ka rapet, më ka rap dikosh. Në më thonë dy herë, a këne kupju në herë në test. Gjith. Gjith jo, ama shpesh. Ava në gjith, në Kosovë e këmë përmelq. Jo, ka herë, për një me ka herë kër këmë su shumë së më vyke, për kërë së më su, këmë kupju. Unë edhe me pas më su, këmë kupju. A e keni të rathu ndo një herë një një tjetërin? Asë kena vakt, bile, se të më kohë njëna 24 orë bashkë. Asë dhe mek, kur ki e vakti, ti mund të rafton, a? Po jo, po s'dalim kur vetë, lëvë që në stopin a bashkë. Po jo, që këti mu kohë në herë vetë ndë më... Jo, bajko. Që të kur në zanë? Të thonë njërë, të është... Hajtë se po ta falje. Të thonë njërë. Të thonë jo. A keni ikë prej ure në shkollë kërë e një konë? Ti mund është me vetë sa herë jeni ikë, gjithë, për shdo orë, qdo më në gjithë. Pjo kalëzojnë me në gjithë, gjithë jena ikë me ungër bukë, në gjimnasë kërë jena kunë, orën e parë jena posë me ungër bukë, edhe i përshëndesë,
tre shokë dhe me që mas shpesht i na iq bashkë dhe i na hun non stop bashkë. Ardit ka sni që ndis mëngjuka dhe shant pazhari. Për shëndjet e dosta, kalzoni këj që shi na iq edhe gjithë na iq, gjithë. Unë e korë, sa unë jam shku në Zvicër, në shkollë së më karamë. Dhe këjtë samët bashkë kina bu në shkollë. E një rrej në herë me në e ka në shkollë. Në shkollë jo. Në shkollë jo, a? E, më konë djali mirë. Unë e po. Kur e më konë me e rrej, me e vogël, jam konë si djali që shku më konë atë video në kalune, jam konë pak si djali atë. Ka rrej që i ka të klasës. Në djemë. Që i ka të klasës gjuna, ato, po, këta djemë të këmë rrej. A ke vjell do njëherë? Po. Kër shkojshim, kër nga konë më dvajgjel, kër shkojshim me lujtë futbol, në Gjakovë o konë 3F-i krejtë të dinë në Gjakovë, edhe s'ka pos kamera. Shka me bu mas lujës u lëllëshim, shkojshim me vjellëshim ka i shokolot që të, ka najsan me pi edhe. A keni rajt njëni tjetërin njëherë? Po. Po. Po apet sa apet, ale këtu jo për sana serios dhe sana të vugra. A keni qelë najherë insta fake veç me po apjav këthën a ju? Mas njëherë. Unë e po, unë e kumë bo një dy, tre herë. E që shto, po gjithë. Alë halas e di. Shumë mirë. Yes you. Për një me shumë mirë. A e ke ridhëruar ndo njëherë një dhurat që të ka bërë ty dikush e ja ke dhuruar dikuj tjetër? Une po, një dhurat një mëzës që më ka bu, zëngjirin e qafës më ka ble për ditë lindje, po apet dytë bashkë e kena vendusë dhe ja këmë falë vlovit tamë, ja kena falë. A keni ble në i herë robat? Robat një tjetërit. Po. Po një mëzë a ma shpesh. Po, sa e më konë në Kosovë, një mëzë a më ka ble shpesh të isha. A ke harru telefonin në market ose dikon? Jo, mu së ndodhë kur me harru ose milion telefonin dikon, a grusë të e me ndodhë gjithë. Ka njerë telefonin në gjepë e ko, qa që mu së më majop gjithë mu, thët, a ma ki telefonin? Në ju së të kom. Ose ja jepi telefonin në dorë, ma së 3 sekunde vetje, a ma ki telefonin? Kjo harën shumë shpesh telefonin, shto që i ka ndodhë shpesh milion në e ko. Jeni kone herë gjelos parë syje. Po. Nalo, parë syje? Po, që jo. Jo a? Parë syje, kretë parë syje, ja. Une, pjo kalëzaj drejt, sa e më kone Kosovë, e kone njëmë zënë Zvicër, ku më gjelozu gjdo sekundë. Shqyqe që ka kalu që aja ku? Po tashe ku më po që ku më gabim. Shtu që e kushojnë lidhje me nëj femën tjashtit, nëse i besoni edhe edhe një qëfarë është, mësë gjelëzoni për sene pa lidhje. Këtë vjeni këtu është një gjithë s'ka ku gjobë këtë nësë. Edhe sa e morë shtë në Zvicër, si sigurim i këmë shku të shkolla, i këmë i mërën ashtu. Rejnore të banë horë, shumë. Aja këni kontrolu një një tjetëri telefonin në e herë. Po. Na i kena telefonat si bashkë. Vë, ma shumë e mon, kjo të emin unë të kësaj, sa një një tjetëre. Ja, unë e tonë i kur sa moj. Unë e vëq najherë kur du me hi, më ja kontrolu najsan, edhe mos e preke, gjdo muj njëherë, ja këqyri, e kom si në regullë kështu, kontrolën e për ndryshës sa preke telefonin e të. Kontrolë mujore. A keni bosë si kërë një konë të smutë, për mos më shku në shkollë? Unë e jo se kur këm do shku mi. Kërë e konë të fjetë ka orë në dze, tana e ke qitë një konë jashtë, mas në jetu të se pëtë anë a i sanë, shpesh në dova, halo. Edhe të ja? Po mërë. Po është një zëtë. Po zdi, ka njerë vishë ti në kry pali dhe që shto. Për një dhe... Se pas në ditë për ti, që one jëmë të cekë, po ti? Se që rovë. Ma! A ke këndu ndo njerë në banjo të lo? Po, shpesh. Gjëtë. Gjëtë. Se dyqysh s'klohet pak nu. A keni dal në herë pa i tregu një një tjetëri, për pikse më të mirë tjene. Falim dhejtë shumë për kompliment. Edhe... Te po. A më dojnë, a? Po, te po. Ko këna dojnë? Si me di kur veç. A keni bërë ndo një herë në i sanë që s'keni tregu një një tjetëri të halo? Ja. Jo. Kretë sanët, shumicën, jo, shumicën, po kretë sanët i bojnë bashkë. Që mësi? Zik. Ka ma mërë vetë, lanë me vetë.
cilin shon pe ma shon te arenorin. Unë jo. Unë jam ma kështu, edhe ma shpejt kthejna. Ma shpejt e lunë, edhe ma shpejt kthejna. Unë jo. A jeni puth në herë para prindve? Po, ve, në faqe. Jo, në kështu. Ne, po, në faqe. Ose e kështu, me e qitë dorën, në dishka. A më kështu e në isan jo. A keni blet teshat për dorënë, ose shumë të lira? Po, në gjithë. Teshat për dorënë, s'ku mble, jo, roshla ku mble. Kësi roshla. As tesha për dorënë? Ja, të për dorënë, jo. Po të lira po kumble, të lira kumble, dhe hala blej, shumicën e bluzave shkaj blej shumë të lira se kom qef me vesh veç një ngjyrshë, edhe një atë zeza, një atë kuqet, bardha. A i kini vjedh printit pare kër i një kondë të vogël, puj, jo. Ima. Bala jo, 5 cent. Shë që me shkop ju, a? 5 cent i kom këthyn shpe. A kini fol keq për një një tjetër në të shoqni, a masi që i një përla. Jo, asë njëherë. Rinore e përgjësi kështu, o? Mune jam shumë i mshejle, në kërku i sanë si kalëzaj, për që ta dhe... Si ku më kalëzaj më kërku. Ne, se oni kalëzaj mamës teme, dhe mamën teme kom shoqe. Shoqeja jem e ngushtja është, edhe kur të bërë në nërvasë, në këta është kajtë e mami. A keni pranu humbjen në i loj që keni lujt bashkë veç me botë lumë të njërën e tjetëri? Jo, kurra, skurë s'ko me Aja keni kontrolu telefonin më shefët asë një tjetëri në herë. Kjo ku ka pësi e kalim një, po pak më ndryshe, po. Më shefëta. Po mërë. Ti mua. Në, o bibi. I ke veshë ndë njerë qërapet e palara vetëm se ke pritu me shkumi marë tjera. Po mërë, shpesh. Po, ti po. A keni pi cigare në herë tinza. Po, në atë Kosovës kajti bojmë. Po. Asë kërë se boj? Po, edhe më ne këmë bo. Edhe ndashin me dit, edhe nëjherë, ka ndodhë që e këmë dhejës ka nëjherë që të nëzitër, veç pa lidhës të cigare nuk e pi, po një mëza, më shumë i ka galzu prendet me. Unë i galzu e pil. A e një pi ndo njëherë? Një nëjherë, po, shpesh. Unë e drejt pjo kalzoj kur një teme s'ku pi alkohol, as menën se ka me pi alkohol. Kur? Unë e kum pi, valla. Erinori e këpull. Alo pi, me din kështon, kur t'ka në e nëja ndërshka. A keni flenë do njerë në dhomat ndryshme ku e një idhënum? Jo. Ku me ditë sa mu idhënu e mes me folje kret, apet kur s'kina flenë damas, kur? Jem dal njerë që të në salon, po mas 5 minutave. Adhe, jëmë dojrë ishme kjua për të thejrë. Uiii, u krejnë pyjtje të njerës! Faleminderit për krejt pyjtje, kena përbu krejt mi thy, edhe shumica kënë krejt njëta. Inshalla, bo pak e mirë. E keni pa, për mdo këtë hera par ke video që ti ki full pak ma shumë sa une. Shpresojmë që ju ka pëlqy video, mos harani me bo like, dislike nëse s'ju ka pëlqy. Subscribe mos harroni krejt me bo edhe sot mundi me shpërndo videon me bo share edhe atë zilen. Mos harroni me dhe zilen. O shumë në rëndësi. Se mundë ngu konë që ta është i pisi e në karantin që bojmë pak ma shumë video. Jo vish një her njo, për nashla dy her njo. Edhe kur të dhez një zilen, ju vje notification që kena qitë një video. Pa e ditë kur. Një video. Edhe... Ju e dini nga ju dojnë, e dini që mundi më nashur komente nëse doni me pana i sënë tëri. Vesh komendet mira të këqia të blokujmë. Shumë dashni për juve edhe shihemi në video tjera. Faleminderit për krejt mua.